Dy figurat kyçe të protestave pro-demokracisë në Hong Kong u arrestuan dhe u liruan më pas më kusht. Ata akuzohen për nxitjen e protestave të paligjshme, të cilët kanë përfshirë rajonin që prej qershorit. Pas lirimit me kusht, të dy aktivistët u bën thirrje të gjithë qytetarëve që të mos dorëzohen. Policia e Hong Kongut liroi me kusht dy aktivistët, Joshua Wong dhe Agnes Chow, pasi më herët i arrestoi dhe ngriti ndaj tyre akuza për organizimin e protestave të paligjshme para zyrave qendrore të policisë. Partia politike e këtyre aktivistëve, Demoisisto, njoftoi përmes një deklarate të premten se të dy u liruan me kusht. Ne, populli i Hong Kongut, nuk do të heqim dorë dhe nuk do të freksohemi nga ky terror dhe kjo padrejtësi, tha aktivistja Agnes Chow me një postim në Twitter. Edhe Joshua Wong po ashtu ndeshet me akuzat për organizimin me 21 gusht të protestave të paligjshme jashtë zyrave qendrore të policisë. Një shkallë e lartë autonomie po gërryhet fuqishëm në efektin e frikshëm të trupave që lëvizin në kufi dhe thirret për gjendjen e emergjencës. Ky do të thotë se Pekini thjesht manipulon vazhdimisht mbi lirinë e popullit të Hong Kongut. Ne nuk do të dorëzohemi kurrë, tha Wong. Të dy aktivistët akuzohen për nxitje të qytetarëve të tjerë për të marrë pjesë në protesta të paligjshme. Akuzat të tilla, nëse vërtetohen në gjykat, mund të dënohen mbi 5 vjet burgim. Protestat kundër qeverisë në rajonin e Hong Kongut nisën në muajin qershor, pas prezantimit të një projekt ligji që parashikte ekstradimin e qytetarëve drejt pjesës kontinentale të Kinës. Projekt ligji i ekstradimit u pezullua, por protestuesit duan tërheqjen e tij të plot. Më shumë demokraci në rajonin gjysma autonom dhe një hetim të pavarur për veprimet e policisë kundër protestuesve. Mbi 900 vet janë arrestuar gjatë 11 javëve të protestave, të cilat shpesh herë janë shoqëruar me dhunë.